mëkatet janë shkak i frikës dhe i tmerrit në zemër. Nga pasojat e mëkateve është edhe frika e tmerri që Allahu hedh në zemrën e mëkatarit. Në këtë mënyrë, kjo zemër është gjithmonë e friksuar dhe e tmerruar. Adhurimi është mburoja më e madhe dhe ai që futet në këtë mburoj do të jetë prej njerëzve të siguruar nga dënimi i kësaj bote dhe i botës tjetër. Nga ana tjetër, ai që del jashtë saj do të jetë rrethuar nga frika. Njeriu që i bindet Allahut do t'i kthehet frika në siguri, ndërsa ati që nuk i bindet do t'i ndodhe kundërt. Kështu, zemra e mëkatarit punon si kur të ishte në krahët e një zogut, edhe kur dera lëviz prej erës a i thot, erdi vdekja. Sa dë gjëndo një hap, friksohet se mos është ndo një lajmatari katastrofës. Ky njeri mendon se çdo thirrje është kundër tij dhe çdo e keq është nisur tek ai. Besimtari që ka frikë Allahun është i siguruar nga gjithçka prej tij, kurse ai që nuk ka frikë Allahun, Allahu e frikson atë gjithçka. Kur njerëzit u krijuan, Allahu vendosi në tokë që frika dhe krimet janë bashk dhe janë shok. Mëkatet hedhin vrashtësi në zemrën e njeriut që i kryen ato. Si pasojë kësaj vrashtësie, mëkatari ndahet nga Zoti i tij, nga njerëzit dhe nga vetja. Sa më shumë të shtohen mëkatet, aq më shumë shtohet vrashtësia në zemër. Nëse mëkatet e tua të kanë egërsuar, braktisi nëse do të ndihesh i qetësuar. Sekreti i kësaj çështje qëndron në faktin se adhurimi sjell detyrimisht afrimin me Allahun. Sa më shumë që njeriu i afrohet Allahut, aq më shumë shtohet qetësia në zemrën dhe jetën e tij. Nga ana tjetër, mëkati sjell largimin e njeriut nga krijuesi i tij. Në këtë mënyrë, sa më shumë i largohet atij, aq më shumë i shtohet vrashtësia në zemër. Shkaku i egërsisë është mbulesa e gjunaheve, e sa më shumë që trashet ajo, aq më shumë shtohet dhe egërsia. Mungesa e vëmendjes ndaj Allahut sjell egërsinë. Egërsi më e madhe se e para është ajo që vjen si rezultati mëkateve, kurse egërsi shkatërruese është ajo që lind nga kufri.